لكن هذا قلبت الكاميرا هناك انت. نعم صحيح. اقلب الكاميرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نبدأ بإذن الله تعالى بكلام مختصر عن الصيام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ما لينا الله عز وجل بتيافلون من فشكرم تشكورتون رفع جنيب. نقسم الصيام إلى قسمين. Ne, kështu pari mesht mund të ndojmë agjerimin në dy pjesë. Siyam fard wa siyam nafil, mustahab sunna. Agjerimi obliguar dhe agjerimi vullnetar. Siyam el fard, siyam Ramadan. Agjerimi obliguar është fillimisht së pari agjerimi Ramazan. Wa al kaffarat mithil kaffarat yamin, yahlif alih siyam. Së dyte agjerimi obliguar është për shembull agjerimi i kompenzimeve. Au نذر ينذر مثلا ان يصوم غدا ستريته باشتو اجرمي obliguar është nëse zotuhet për mëngjes. الذي يهمنا الان ان نتكلم عن صيام رمضان. ايت فان انتريسون ني تاني është që të flasim rreth agjerimit të muajit Ramazan. على من يجب صيام رمضان. بكند është obliguar agjerimi muajit Ramazan. يجب على كل مسلم. Është obligim pikëpari për çdo musliman. خرج بهذا غير المسلم. بريك سايد دال عايش اللي نكش مسلمة. لكن قد يقول قائل أنا مسلم. منتثد. ولا يصوم إلا المسلم أصلا. دكوش منتثد تونيا مسلمان لا نكاجران بروسة مسلمان. نقول لا، الآن أعداء الإسلام لا يعمل إلا الآن في رمضان. يعمل على ماذا؟ يعمل على إفساد الصيام. شياطين الإنس أقوى من شياطين الجن. شياطين الجن تصفد وشياطين الإنس يعمل الآن في رمضان حتى يفسدوا عليك الصيام. تاني problemi kryesor lidhur me këtë është që padyshim që shejtanët prej agjënve do thotë vendosin pranga dhe zinxhir gjatë muajit Ramazan. Mirë, po problemi është që shejatin ose armist prej njerëzve ata nuk kanë pranga, ata vazhdojnë mundohen me ta prish agjerimin në forma ndryshme. Man yasub ar-rab, man yasub an-nabi sallallahu alaihi wasallam, siyamu batil. Ai sele kjo do thot lidhet me kushtet e parë që ti je musliman. Ka njerëz që pretendojnë agjerimin me pomëzë ato e shohin Zotin, e shohin fen. Yatuf hawla al-qubur, yad'u ghayra Allah fima la yaqdir alayhi illa Allah, yusalli li ghayri Allah, ya'budu ghayra Allah. Përveç kësaj, ai lutet ti gojë tjetër përveç Allahut, shkon te varrezat, ju lutet aty, ne i adhuron ata. Gjitha këto e prishin agjerimin dhe bëjnë agjerimin pavlefshëm. Na. Hadha ash-shart al-awwal, idhan labud an nuhaqqiq al-islam. Ky është pra kushti i parë agjerimit, që ta i agjerimit që ta realizojmë islamin. Wa li hadha kana as-salaf yuhafidhu ala as-siyam bil-baqa' fi al-masjid, fi al-masajid, yabqu fi al-masajid. Por tant mira mënyrën se si e kanë ndrujt agjerimin është që të qëndrojnë në xhami dhe të mos përzihen me njerëz që të prishin veprat e tyre. Utruk hadhihi al-jawalat, utruk al-khuruj, utruk al-aswaq, at-ta'am, ash-sharab. Lej telefonat gjatë Ramazanit, lej daljen e shpesht, lej tregjet, lej shoqërimin e shpesht. Ash-shart ath-thani yajib as-siyam 'ala al-'aqil, kharaja bi hadha al-majnun. Kushti i dytë i agjerimit është që të jetë njëri, do thotë njëri i logjikshëm, dal prej kësaj njëri i çmendur. Al-thalith yajib as-siyam 'ala al-kabir kharaja bi hadha as-saghir alladhi lam yablugh. Kushti i tretë është që të jetë njeriu i madh. E prej kësaj dal e kundërta e saj është fëmia që nuk e ka arritur pubertetin. Lakin nahnu nushajji' as-sighar 'ala as-siyam. Megjithatë, edhe pse nuk e kanë obligim fëmijët agjerimin, ne nxisim ata me aq sa kanë mundësi. Nu'ti as-saghir jawa'iz hatta yasum. Japim fëmijës dhurata që të agjerojë. Na'am, min al-'ajab annana la yumkin an nara mar'a muslima tuftir fi nahar Ramadan. Është prej gjërave të çuditshme që nuk shumë ndonjë femër që e prish agjerimin gjatë Ramazanit. Yani ana law asal al-sheikh mathalan aw ghayr hadha. هل رأيت يوم من أيام زوجتك تأكل في نهار رمضان أو والدتك أو أختك؟ يقول لا، مع أنها لابد يمر عليها أيام في رمضان يكون عندها العذر الشرعي ولا تصوم، لكن تستحي أن تأكل في نهار رمضان.
Ne e shohim me këtë dhënë lidhur me këtë se nuk e shohim as ndonjën prej femra të shtëpia tona që hanë gjatë agjerimit, qoftë nënat, motrat, gratë tona, madje edhe nëse kanë periudhën, ato nuk kanë paranime. Wa tara rijal fi nahar ramadan yaftar hatta bid dukhan. Mirë për në anë e kunder të shumë meshkujnë duke dhe pru tjetër gjë. Ata gjatë agjerimit formë dukshme dhe para gjithë tjerë dhe pinë duhanë. Fal mara fi hadhe l-bab, Allah afdhal min. Në këtë aspekt, gratë janë më të mira se burë. O më këtë të shalë, të pola në të të hridhë li hadhe të shrëp dukhan, la të sumë vina Ramadhan, kejtë muslim, la të sumë. Ti mund të apëtë shrata, si ka mundësi të tjesh muslimat, më sa gjerajtë. Thumë të asi, o të gjahir bil ma'si amam al mala. Përveç që bën mëkate, bën këtë në formë të dukshme para gjithë njerëzve. Na, ash-shart ath-thalith al-istita'a, yastati' al-siyam, kharaja bi hadha al-ajiz 'an as-siyam. Kushti i katërt është që të kesh mundësi të agjërosh. Prej kësaj dal ai që nuk ka fuqi. Emma kibar as-sin, ose nuk ka mundësi se shkak i pleqëris, au marad yamna'u min as-siyam, ose se shkak i ndonjë sëmundje që e pengon nga agjërimi. Ash-shart al-khamis yajib as-siyam 'ala al-mustawtin kharaja bi hadha al-musafir. Kushti i pestë i agjërimit është që të jetë njeriu vend banimin e tij të përhershëm. Fal musafir la yajib 'alayhi as-siyam, lakin yaqdi. Prej këti kushti del ai cili është udhëtar. Udhëtari nuk e ka obligim agjërimin, mirë po e kompenzon pastaj. Fal aula wal afdal lil musafir as-siyam. Aja që farë është më mirë për udhëtarin është që të agjëroj, edhe pse nuk e ka obligim. Ma lam yashuq alay. Për deri sa nuk i vjen vështirë me këtë kusht. Li anna hadha fi'la an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nga se kjo është vepra e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yani ma'a an-nas as-siyam sahl jiddan. Dhe përveç kësaj agjërimi me kolektivitet e njerëzve është shumë i lehtë. O jasum fi Ramadan yudrik fadilat ash-shahr. Përveç kësaj agjëron në Ramazan dhe arrin vlerën e muajit. Wala li anna kathir min an-nas alan qad yuftir li udhur thumma la yastati an yaqdi ila an yati Ramadan. Shumë njerëz do thotë e prishin agjërimin me arsye, mirë po nuk mund ta kompenzojnë agjërimin aty edhe derisa të vjen Ramazani tjetër. Aghlab al-as'ila alan allati tarid alan من النساء باقي علي قضاء من رمضان والان ياتي رمضان ولم استطع القضاء شميسا بيوتيرا تشنا بين تاني برتاني ان غا غراتس لا تسوين نا كا ريت رمضاني تاني شوم باي كومبنزو ديتا تا رمضان تكالوا الشرط السادس خاص بالمراه ان تخلو المراه من الحيض والنفاس kushti i gjashtë sa i përket agjërimit është i veçantë për gratë. Është që të jetë, do thotë, jashtë periudës së saj mujore. Naam, hadhi shurut sitte. Këto janë pra gjashtë kushtet e agjërimit. Al-Islam. Islami. Al-Aql. Logjika. Al-Bulugh. Pjekuria. Al-Istita'a. Mundësia. Al-Istita'an. Kharaja bi hadha al-musafir. Që të jetë vend banues. Al-Khulu min al-hayd wan-nifas. Dhe që të jetë jashtë periudës ciklit mujor. الصيام يقوم على ركنين. أجريمي أشت إنجريتون بدوش تيوما. لو أسقطنا ركن انهار الصيام كان الصيام باطلا. نسان دنيا بريكتورا دوش تيوما رزوي ما تيرا رزوت الأجريمي. الشرط الأول النية والنية محلها القلب والتلفظ بها بدعة. شتيلا الركن الأول. نعم. شتيلا بار أشت تليمي تتابين نيات أجريمي. الركن الثاني الإمساك عن كل المفطرات الطعام والشراب وسائر المفطرات من أذان الفجر إلى أذان المغرب. Shtylla e dytë e agjërimit është që të abstenoj ose të largohet nga të gjitha gjërat që prishin agjërimin, qoftë pije, ngrënia apo gjëra të tjera. Edhe labut fi siyam min niyya wa imsak. Pra shtyllat e agjërimit janë niyeti, qëllimi dhe abstenimi. An-niyya tanqasim ila qismayn, niyya fil fard wa niyya lin nafl. Niyya li siyam al fard ka shahr ramadan wa niyya li siyam an nafila kësit më shohat. Njetë ose qëllimi ndahet se i përket agjërimit në dy lloje. Njetë bërja njetë për obligim, siç është Ramazani, dhe bërja njetë për vepra që kanë monetare, siç janë agjërimit të hëna tek. Siyam Ramazan labud fi min tabiyyat an-niyya qabla al-fajr. Sa i përket agjërimit të obliguashëm është patjetër që ta bësh njetë para syfyrit. Nahnu al-an عندما ياتي الاعلام بدخول شهر رمضان نروي صيام الشهر باكمله وهذا تكفي النيه اي بالقلب لا تلفظ نعم
Pra ne tani na gjithë na ka ardhur lajmi që Ramazani po afrohet dhe gjithë kemi bër njet që ta agjërojmë Ramazanin dhe kjo mjafton e bën njet për gjithë muajin. Amma siyam an-nafil yasih yanwi hatta walau ba'd al-fajr. Kur sa i përket agjërimit vullnetar ai lejohet edhe nëse e bën pas agimit. Naam, al-mufattirat, ar-rukn ath-thani. Sa e shtylla e dytë, gjërat që prishin agjërimin. Ma hiya al-mufattirat? Cilat janë gjërat që prishin agjërimin? Al-akl wash-shurb, at-ta'am wash-sharab. Ngrënia dhe pirja. وما يجري مجرى الطعام والشراب لو اخذ قطعه من بلاستيك وابتلعها فهذا يجري مجرى الطعام والشراب افطر مكنش باش ngrënia dhe pira që prishadin po edhe ato që kanë në pozitën e ngrënjes dhe pirës ende se janë gjëra ndëmshme siç është gëlltitja e plastikës apo gjëra tjera ma kana yughni an at'am wash-sharab mithl al-ibra al-mughadhiya sirum naam po ashtu që është në pozitën e ngrënjes pirës është dhe edhe përdorja e infuzionit amma ابره لتسكين الالم مثل فولترين مثلا هذه لا تفطر مثلا انا تياتر نسا اش انفوزيوني يو اوشتيوس اش vetëm tjetësues para se doman nuk ka problem قطره العين قطره الاذن لا تفطر حتى ولو وجد المراره في حلقه pikat e syve dhe pikat e veshëve nuk e prishin agjërimin edhe nëse ndin shijen e tyre në fët التبرد الاغتسال السواك هذا ليس من المفطرات لاريا جات اجريمت باستريمه بردوريا دثات مسواك دا باستريمه جها كتو نو كبريشن اج نعم اذا الاول الطعام والشراب وما يجري مجرى الطعام والشراب او يغني عن الطعام والشراب كالابره المغذيه راجا بارت بريشا اجريمن يان انغرينيا دا بيريا دا تو تش بين دا بوزيتن كرينيوس الثاني الجماع dhe gjëja e dytë që e prish agjërimin janë marrëdhëniet intime. Athalith yata'ammad ikhraj al-mani. Gjëja e tretë që e prish agjërimin është ejakulimi me qëllim. Lakin law nam ba'd al-fajr mathalan wa kharaj minhu al-mani wa huwa na'im fa siyamu sahih. Mirë, po nëse ndodhë që pas namazë sabajt flenë dhe ndërku ejakulan farën, aja nuk e prish agjërimin nga se këtë ka bërë pa qëllim në gjumë. Arrabi' ta'ammad al-qayd. Gjëja katërt që e prish agjërimin është vjellja me qëllim, duke i futur gisht. Lakin idha lam yata'ammad wa kharaj minhu al-qayd fa siyamu sahih. Mirë, po nëse ndodh që vjell pa qëllim, i vjen ashtu në formë spontane, nuk e prish kjo agjërim. Al-hijam. Gjëja e pestë që e prish agjërimin është hijamja. Wa mithlu at-tabarru' bid-dam. Ndajshëm me kët është edhe do thotë bamirësia me gjak, me dhënë, me jap gjak. اما اخذ عينه للتحليل الدم هذه ليست من المفطرات مير بو نسه بن vetëm një pak me xaksa për kontroll xhakut që nuk e prish agjërimin ايضا من المفطرات خاص بالمراه خروج دم الحيض والنفاس po ashtu prej prish agjërimit që është veçantë për gratë është dalja e ciklit اذا هذه المفطرات لابد تحذر منها حتى لا يكون صيامك باطل Pra këto gjëra që e prishën agjërim do të kesh kujdes për to në mënyrë që agjërimet jot mos prishet. Yahrum ala as-saim. Është ashya tuharram ala smuha muharramat. Jan disa gjëra janë të ndaluara për atë që agjëron. Fi'l kull muharram wa qawl kull muharram. Gjëja e parë që ndaluat agjëruesën është çdo fjalë e ndaluar dhe çdo vepër e ndaluar. Al-ghiba, an-namima, adh-dharb, mathalan as-sab, ash-shatm. Janë mëkate e gjuhës si që është përgojimi, shpifja, gënjeshtra, po ashtu dhe vej pra me orë, të thëtë, rejha me tjerë të kështu. A në dharin e nisha, u liha dhe kull në hafët ala sijamit, fil me sajit. Po ashtu prej gjëra që ndikojnë në gjërim, është edhe shikime i gjenis të kundërt. Na, just të heble sajnë umur. Janë disa gjëra të pëlqyera për agjëruesin. Yustahab lahu ta'jil al-fitr, mujarrad ma yu'adhdhin, yaqul Allahu akbar, yuftir. Pra gjëra që janë të pëlqyera për agjëruesin është që sa më parë ta prish agjërimin kur tim ku asaj. Al-afdal an yuftir ala rutab, at-tamr qabla an yaslah lit-takhzin. Awwal ma yakhruj. Gjë më mirë me cilën bën iftar janë rutab, janë ato hurmet që janë të jakun ka vake ha. Janë hurmet janë sikur pemë, janë të lakta, nuk janë të thata. Fa illa më jid yaftar ala tamr. Nëse nuk e gjen hurmet e lakta bën iftar me hurmet të tjera. Fa illa më jid fa ala ma. Nëse nuk gjen askët atyre me ujë. Fa illa më jid fa ala ma wajad mathalan khubz portokal mathalan. Nëse nuk gjen as ujë atyre me çfarë ti lësohet, çoft, tam çoft. Fa illa më jid nawa bi qalbihi wa aftar.
Nëse nuk zhen asgjë, atëherë bën iftar me njët. Wa yustahab ta'khir as-suhur, yu'akhir ila qurb adhan al-fajr taqriban bi 20 daqiqa qabl adhan al-fajr. Në anën e kundërt është preferuar që ta shtyjë syfyrën deri në kohën e tij fundi. Al-afdal an yatasahhar ala tamr. Më mira është që të bëj syfyr me hurme. Jo kthër me qiraat al-Qur'an, shpesh ta lexim në Kur'an. Ad-du'a, lutjen. صلاة التراويح بن نماز تراويح يعتكف في العشر الأواخر من رمضان بن اعتكاف نظير ديت فند رمضان يتحرى ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان من دوت تعري نعت قدر نظير نت فند يكثر من الصدقة اشبشتان صدقان الاعتمار في رمضان بن عمر رمضان سكومنسي نعم يباح للصائم أشياء تباح للصائم. فاس جرا بالتيارة تاني دش قيم تجرا تيان تليورا. بل عريق. بربيريا بشتيم سوش بري جرا تليورا. أما البلغم اللي هو النخامة هذه يحرم عليه كمان صائم أو غير صائم يحرم عليه ابتلاعه لكن لو ابتلع وهي صائم صيامه صحيح. بري مير باس نحن كندرتي نوكاش ندسبازيتنا بشتيم سوش përbjerja e jarve, nëse i grumbullan jarve, nuk është gjë e mirë s'ta pish, asë gjatë agjerimit, asë jashtë agjerimit, mirë po e prish agjerimit, jo, nuk e prish. Jo bah lehon nau. Prej gjëra që i lejon agjeruasit është edhe gjumi. Al aqtisal, at të barrud, bil mukajith, mëthëllën. Larja, freskime me klimatizim. Jasbah, la ishkal. Mund të lahat në taj, pa problem. Lakin jukrah lehu al mubalag filistin shab. Mirë po është e urryer për të që ta fut ujnë thell në hund. Këdhalik alën ndë me esbëh, jani la e gus, la e dhull, esbëh fauqë, jani ma e dhull tëhtë lëma, naam. Lidhur me nëtimin, kur të nëta nuk gjuhet, do thatë kur gjuhet, nuk gjuhet me kokë që të mënyrë që ti futet ujtë në hund. Jes ta'mil e siwak, la ishka. Mund të përdojt pastruesin në dhëmbë, pa problem. Le anë në nëbi sallëm, jani kan, jura, jes takua hua sajnë, fi kulli vakt. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është parë duke pastru, duke përdor pastruesin e dhëmbëve gjatë agjerimit. Naam, hadha ma yata'allaq bi siyam al-fard. Kjo është sa i përket agjerimit të obliguar. Naam. Ayyam qalila. Dit pakta. Tahris fiha an hadhihi al-ayyam takun lillahi subhanahu wa ta'ala. Mundosh me gjithë zell dhe me gjithë vullnet që ka agjerim të jetë vetëm për hirtat. Naam. Ba'da hadha natakallam an siyam an-nafila. Pas kësaj flasim për agjerimin dhunetar. Siyam al-ithnain wal-khamis min kull usbu'. Agjerimi të hënave të tetë në çdo javë. Wal-ithnain akad. Ja të agjerojë ditë të hënë është më e vlefshme se të tetë. Siyam thalathat ayyam min kull shahr. Agjerimi 3 ditëve në çdo muaj. Wa kadhalik al-ayyam al-bayd min thalath min kull shahr al-thalith 10 wal-rabi 10 wal-khamis 10 min ash-shahr al-hijri. Po ashtu është e pëlqyer agjerimi, do thati ditëve të bardha, që janë dita 13, 14, 15 prej muajve të kalendarit si mas hijrit. Ja sum jam, o joftër jam. Agjerimi një dita dhe prishe agjerimit ditën tjetër. Ja sum sit min shawal, ba'da Ramadan, ba'da një tim sajmë Ramadan. Agjerimi 6 ditëve të shawalit pas Ramazanit. Ja sum al-ashr min dhul hijja duni jam al-id. Ja agjeron 10 ditë dhul hijjes përveç ditës bajramit. Ja som jom al arafa illa al hajj la ja som. Agjeron ditën e arafatit përveç atij që është në hajj. Naam, kedhalik ja som jom al tasi' wal ashir wal hadi ashar ashura. Po ashtu është e pëlqyer që ta agjeroj ditën 9, 10 dhe 11 prej ditëve të ashurës. Ja som akthar shahr muharram u sha'ban. Është e pëlqyer po ashtu që ta agjeroj shumicën e muajit Muharram dhe muajit Shaban. Yahrum alayh an yasum yawm al-Eid, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Për të është ndaluar që ta agjeroj dy gjatë ditëve të dy bajrameve. Yahrum alayh an yasum ayyam at-Tashriq al-Hadi 10 wa al-Thani 10 wa al-Thalith 10 min shahr Dhul-Hijjah. Po ashtu është ndaluar për të që të agjeroj 3 ditë e të shiriku, që janë 3 ditë që pasojnë ditën e partë prej kurban bajramit. Illa idha lem jegjit el hadi, fajlahon jo sum hadit të ratë e jetë. Përveç nëse nuk e gjenë kurbanin hedje që quatë kurbani i hadjiut, në atë rast i lejo që të agjeroj 3 ditë e të shiriku. Jahrum alen jo sum jo me shek kabër Ramadan, bi jom au jomen, jahrum alen jo sum.
Po ashtu është ndaluar për të që të agjeraj ditën e dyshim, që i bjen një dit apo dy para Ramazanit. Ella idha kam min adeti, anahu jasum el ethnen ul khamis, wa afek qabr Ramazan, jaum el ethnen, wa hu min adeti jasum, jasum min ajl el ada, la min ajl el ihtiat li Ramazan. Për i ashtim për këtë bën ajcële e ka agjerimin e vazhdua shumë nëse i bjen një dit apo dy për Ramazan nuk prishkun, si që është ajcë i agjeran të hanë në tek. Jahrum alen jasum e dehar wala uftit. Po ashtu është ndaluar për të që të agjeraj gjatë gjithë kohës, pa të prej. Jahrum ale al-wisal fi siyam, yani yasil yawmayn duna an yuftir. Min as-suhur ila as-suhur. Min al-fajr ila al-maghrib al-yawm ath-thani. Na'am. Po ashtu është ndaluar për të që të agjeraj dy ditë Ramazani. Na'am. Al-jum'a yukra an yufrid yawm al-jum'a bis-siyam. Prej gjëra të urryera sa i përket agjerimit është që ta veçaj ditën e xhumës me agjerim. Aso ma'ha al-khamis au ma'ha as-sabt. Nuk ka problem që ta agjerohet dita e shtun apo e ejte nëse bashkangjitet me të. Na'am. Yunasib an nadhkur ma'a siyam Ramadan nadhkur zakat al-fitr. Aja çfarë është e përshtatshme lidhur me këtë është që ta përmendim edhe dispozitat e zakatit fitrit. Zakat al-fitr al-asl an zakat al-fitr تجب على كل مسلم. نأسينس زكاة فطرة أشتبلجيم بيزدا مسلما. غربت عليه آخر شمس آخر يوم من رمضان. كل من آخر يوم من رمضان قبل أذان المغرب كان مسلم يجب عليه إخراج زكاة الفطر. Kjo vlen për çdo musliman që ka arrit natën e fundit të Ramazanit, që quhet tek ne nata e Bajramit, është obligim mbi të zakati fitrit. Dhaka au untha, nëse është mashkull apo femër, saghira au kabir, i madh apo i vogël, hur au abd, i lir apo rob, ma bimadha yani yukhrij zakat al fitr, me çfarë shtrohet pyetja, me çfarë jep zakate fitre, ikhraj zakat al fitr yukhrijha ta'am qut al balad. Aja çfarë është e lehtësuar është të bëhet, do thotë, zakati fitrit me ushqimin e atij vendi, roz me orez او قمح apo grur او تمر apo hurme يصح اخراج المكرونه يذكر الشيخ بن عثيمين رحمه الله تعالى është lejuar që të jepet makarona مقدار الزكاه الافضل الاولى يخرج 3 كيلو aja çfarë është më mirë dhe më larg dyshimet është që zakata e fitrit ta jep 3 kg هي اكثر هي 3 كيلو اكثر من الواجب ينوي بالزائد هذا الصدقه 3 kg është më shumë 3 kg është më shumë se sa atë që ka obligim, mirë po pjesën e te për të bën njëtë si sadak. Al afdhal an yukhrijha kama akhrajha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qut ta'am. Aja çfarë është më mirë pra është që ta jap në formë të ushqimit, siç ka vepruar Muhamedi. La yukhrijha naqd mal. Mos e jap në formë të monedhave. Lianna law akhrajha naqd hadha fihi ممكن تقبل ممكن غير مقبول لكن لو اخرجها كما اخرجها النبي صلى الله عليه وسلم هذا ليس عنده شك نسا ايب زكاه فيدرت ما بارا اتيره كتو كا كوندشتيم مي دس دياتانه مونت برانوت مونت مس برانوت مير بو نسا ايب ما اوشتيم جيت دياتانه ني منديمي سي برانوت منين نعم يخرجها افضل وقت لاخراجها بعد صلاه فجر يوم العيد وقبل صلاه العيد koha më e mirë për dhënjën e zakatit fitrit është pas namazit sabahit ditë e Bajramit dhe para Bajramit. Yahrum an yuakhirha la ba'd salat al-Eid. Është ndaluar që ta vanoj zakatin e fitrit deri mas namazit Bajramit. Yajuz an yukhrija fi yawm al-29 wal-30 min Ramadan. Nëse nuk mundet kështu i lejohet edhe që ta jap zakatin e fitrit një ditë apo dy apo tri para Bajramit. Tudfa' lil-fuqara wal-masakin. Zakati fitrit jepet vetëm për të varfrit dhe për të shkretit. Fi hadha al-yawm yawm al-eid indana salat al-eid tusalla ba'da tulu' ash-shams. Në ditën e Bajramit ne e falim Bajramin pas lindjes diellit në ngritjes së tij. Tusalla rak'atayn. Falet dy rekate. Nuhanni fiha an-nas bil-eid. Atë ja bëjmë për hajm një teatrit me ditën e Bajramit. Wallahu a'lam. Allahu a'lam më së miri. Na. Të qolë kan. Na. Amin.